Presidenti i Republikës Bamir Topi në reagimin e tij të parë publik për raport progresin e Komisionit Europian, e cilësoi atë realist i cili pasqyron ecurinë dhe problematikën e Shqipërisë gjatë vitit të fundit. Topi shpreh se Shqipëria humbi një tjetër shans në rrugën e integrimit, si rezultat i përgjegjësive të pambajtura. Në kontrast të thellë me nevojat dhe aspiratat e qytetarëve dhe të shoqërisë shqiptare, raporti arrin në përfundimin realist se Shqipëria nuk ka përmbushur kriteret e përcaktuar nga Bashkimi Evropian për të rekomanduar hapjen e bisedimeve për antarësinë. Kjo është përgjigje e dytë negative për Shqipërinë. Në dy rastet, për të njëjtat problematika që lidhen kryesisht me përgjegjësinë e pambajtur të institucioneve politike në Tiranë. Kreu i shtetit i bën një analizë shkaqeve të humbjes për herë të dytë të marrjes së ftesës për antarësim nga BE. Në këtë drejtim ai drejton gishtin e përgjegjësisë drejt klasës politike shqiptare, e cila sipas tij nuk ka bërë ai sa duhet me reformat integruese. Për këtë qëllim kreu i shtetit u adreson këtë apel. Apeli në publik është se forcat kryesore politike në vend të alibive dhe argumenteve partiak kundër palëve respektive, duhet të përqendrohen një klim të re dialogu dhe bashkëpunimi serioz për të mbajtur realisht premtimin e vendje për shëndërimin e raportit BE-s në agjendë të aktivitetit të tyre politik. Është e qartë se në këto rrethana kërkohet një parlament funksional dhe produktiv, një bashkëpunim intensiv për çështjet që përbëjnë interes të gjithë publik, një qeverisje më transparente dhe shërbim qytetarëve, veprime konkrete kundër korrupsionit dhe abuzimeve pushtetit. Kryetari i shtetit hodhi kritika të forta edhe në lidhje me qëndrimin e aktorëve politik ndaj konkluzioneve të raportit. Unë dëgjova 10 deklarata politike të palëve se pranojnë raportin dhe janë të gatshëm të reflektojnë mbi problematikën e tij. Dëgjova gjithashtu se palët politike nuk pranuan asnjë përgjegjësi konkrete, por si zakonisht fajsuan palën kundërshtare për shansin e humbur të integrimit. Si president, por edhe si qytetar, e refuzoj këtë praktikë dhe këtë qëndrim. Kjo është ajo çfarë nuk i duhet Shqipërisë, demokracisë dhe integrimit. Kjo është ajo për cilën qytetarët shqiptar ndihen padrejtisht të penalizuar. Për kreun e shtetit gjithçka është në dorë të klasës politike shqiptare, së cilës i kërkoi të nisë më njëherë me reformat integruese në interes të qytetarëve shqiptar.